që pritet të realizohet së shpejti, jo vetëm që do të apërmirsoj sistemin arsimor, por edhe do të afroj ato me kërkesat e kohës. Por, ka dhe nga ata njerëz, si për shembull disa mësues, të cilët nuk ka nevojë të presin reformat që të bëjnë ndryshimin. Sepse përvoja e tyre është aq e madhe në jetë saqë këtë përvojë duan t'ja u japin edhe nxënësve të tyre. Dhe njëri prej këtyre mësuesve është Skrapi. Shëndetje të dashur nxënës, sot kemi lëndën e... Sot kemi lëndën e lotëve dhe qyreve. Francesca? Po! Po pse po qanë të keqë presori? Nuk po qaj, po qesh me lotë. Gerti? E ke nga cmutje? Jo, profesor. Bilbilo, e ke puthti pa leje? U di që unë? E, mos është ndarë me të dashurin? Po, jam ndarë me të dashurin. Francesca, po mos u mërzit me të keqen presori. Mos bëjk shu, sepse njerëzit ndajen, pajtojen, gëzdojen, idrojen, fyrst ciklijetës, ki që i bënë? Shumë drejt ka profesori. Ka quna sa dush? O, Bilbilo, jetë më fërku mu. Se, më bënë syzët mua? Në që shëllë e kjenë, s'ka përda më më dru! Gjeri, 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 ullu. Nuk zhjithën këshu gjërat. Nuk mund të shërojnë një zemër lënduar duke lënduar dhe disa zemërat të tjera. Thuaj, presori, që fa ndonjë? Po, vija për në shkollë, ku e bash që po putë me një tjetër dhe... A? Gjotë kejtë presori, në njerë sy tanë duhet të lanë nga lotot tanë në mënyrë që të shojë më mirë se me kërrim dhe me këtë dashurojmë, kuptonë? Po pra, ose vesë syze, shëfë gjamë fare. Kemë fakë e shpëtu, vlaj. Po pra, atë përse... Qëmë ke vonë syze? Profe, mendoja si ishte ju mrekullushëm, po nuk ishte ashtu. Gjotë ti mund mos besosh ke mrekullit, por mos haroj që ti vetë je një mrekullit. Kër isha unë i vogël, i thoja babi tim, o babi, si t'ja bëjt a gjithë nusën e përsosur? Thonë të babi, mosu haqo këtë duke kërkua nusën e përsosur, bëhu ti një buri përsosur. Shumë mirë, thotë profesori. Shumë mirë, thotë profesori. A e ke parasysh, fiksë më? Juve nuk e kuptoni që jeta ime nuk ka më kuptim tani. Si thua e këto gjëra, më si thua e këshu këtë një presori. Aristoteli madhë thonë të gjithmonë, ne, njëzit, nuk mund të mësojmë do të padhimbje. Dhe ndoshta problemi nuk qëndronë të kësasia dashurisë që ne japim për njëzit, por të këcilsia njëzve që ne dashurojmë. Dhe, më saro dhe diçka shumë të rëndësishme, Francesca. Ka njerës në botë rethe për qerë knesh që kanë shumë më pak se ti dhe pra parin të bëjnë të jenë të lumëtur. Këtë mu se arro asë njerë. I, o profe, se ta një kujtova unë, ti vazhdo në akoma me ati që ke dashur? Me ate, profesori, 20 vjetë fasule plaqika mëngër.
Se kur e njofta në fillim lëndinën, ajo ishte shumë e modhe për të martuar, se kishte mush 14 vjeç. Po unë prapë se prapë u martova. Fillimet kanë qenë shumë të vështira. Në shkollë nuk shkoja se nuk më donte asnjëri, por unë prapë nuk urdërzova, sepse jeta është si puna e harkut me shigjetën. Në qoftë se do që shigjeta të eci përpara, duhet ta çosh harkun mbrapa. Dhe kur jeta të çon mbrapa në vështirësitë e saj, do të thotë që do të hedhi përpara mbi diçka shumë të madhe. Dhe ja ku jam sotun, baba shumë i lumtur, burr i martuar dhe mbi gjitha mësuesi juaj. Kjo është e bukur. O profe. Po. Pse bëre kaq shumë fëmijë kur je kaq i varfër? Po, me vërtet shumë fëmijë ke ti apo? Më kanë bë syzët më. Kur çoni jeni madh, guli. Edhe guli. Ishte 2 vjeç, tha mua babi të luaj futboll me çunat e lagjës dhe lashun. Erdhin 8 darkës, e di si ishte bë. Sterizi. Sterizi si me qenë gabel. E pash jenë mirë, e pash grunë, gruem shifte mu të dy shiftim gullim. Edhe i thash grus, që do bëjmë? Do lajmë këteja, po bëjmë nëj tjetër? Edhe fap i ti fut 10 cop tjera prisuri. I qesha. Si mos qeshesh kur ke bilbilin afër? Jo, tani me që Francesco u bova mirë profesor, më jep leje ti them me dy llafe ti ti me kokën me shkel. Jo, jo. Gjeti ulu, qiqo, Gerti, kuq. Jo, kuq. Jo, Gerti, jo se do bëj më rëndësishëm se që meriton, pasaj a i nuk më meriton fare mua. Edhe, në qovë se unë nuk rri në këmë për gjëra ka shtë vogla, dërdzohem gjithmonë pastaj. O, profe, shumë falem derit. Profe, për ne i lafë për mu. Duro bilbil. Sa mi që unë dave sot. Pse? Shpo du nga matematika, me. O, pro. Thuj nga i laf për mua, po. Po duro me bilbil, o, bilbil, duro, po të mori qik vetë, duro, qik vetë. Po ti, thuj nga i laf për mua, Franceskës, po të më bursu që shmena. Qa thu, më budal, qa thu? Bilbil, më, jo budal. Bilbil, budal. E, shu, po. Po ne jemi shoke dhe shoqe. O? Për e të punë më sukëzën shumë, se gjithë shok i shok që ishim, pasaj o bëm burë e grove.